Ndërsa do kalojmë tani te një tjetër lajm i ditës, ku sot ka qarkulluar edhe një lajm se ka patur një tentativë për të elmuar Izet Haxhin. Çfarë ka ndodhur konkretisht, zoti Beqiri është me mua në studio, avokati i tij, çfarë ka ndodhur konkretisht, pasi duhet të lexojmë më pas edhe reagimin që ka ardhur nga drejtoria e Bugjeve. Jo, në fakt unë jam njoftuar nga motra e tij, e cila ishte shumë e shqetësuar, edhe unë isha një gjyq penal në Vlorë gjatë kohës që ajo më shkruajti fillimisht një mesazh, më tha duhet kontaktoj urgjentisht me juve. Dhe prej saj e dëgjova për herë të parë ngjarjen, më tha që para 4 ditëve kishte shkuar, më thënë, në dhomën e izolimit të Izet Haxhis në burgun e Reçit, një i personelit atje mjekësor, bashkë me gjithë një policë të burgut, edhe i kishte çuar një paket, i kishte thënë që këto janë disa ilaçe që kanë ardhur në emër. Paket me ilaçe apo paket me cigare? Jo, jo, paket me ilaçe brenda dhe edhe me vitamina i kishte thënë etjera që ti sjell, domethënë ti kanë sjell të familjes. Edhe ai është stepur në moment sepse faktikisht ai marrëdhëniet edhe këtu në burgun e Tiranës, po edhe në burgun e Reçit tani pak këto kohë që ka shkuar, i mban vetëm me këtë motër, domethënë me motrën e tij, dhe çdo gjë është ajo garante për çdo gjë që fut në qelit të burgut. Dhe mirë po ai kishte takuar të motrën edhe nuk as ky s'kishte bërë kërkesë për ilaçe, dhe as motra nuk i kishte dërguar faktikisht ilaçe. Dhe ai, domethënë, na nisur nga kjo situatë, i shqetësuar për këtë që çka ka çfarë janë këto, domethënë që po më sjellin edhe po më japin, ka telefonuar më njëherë të motrën dhe e motra i ka thënë që në asnjë mënyrë mos i pranoses, nuk janë të mijat, s'kam dërguar absolutisht asnjë gjë unë, edhe bëj kujdes. Dhe ajo pastaj më njëherë mu zbraz mua me informacionin. Atëherë isha i detyruar, domethënë që nuk lidhesha dot faktikisht me Izet Haxhin, se nuk marrim dot ne. Më thënë, vetëm ata marrin. Po, marrin brenda, po. Edhe, në fakt, ai i kisha shumë herë telefonit, po unë isha për salla gjyqi, edhe nuk kisha kontaktuar, nuk kontaktova dot. Me të, përfundimisht, pastaja, ai kontaktoi me mua në telefon, edhe më foli me shqetësim të madh, tha, i da jetë duan të më helmojnë, tha. Po, pse, i thashtë, si është situata? Edhe, se më tha, motra, thashtë, po realisht, si është? Dhe më shpjegoj, që në mënyrë të çuditshme herdhën, tha, edhe nga mënyra, tha, si mi afruan ato, edhe nga ajo që unë kërkova, po kush është personi që mi ka sjell, kush është personi që mi ka sjell. Fillimisht më thanë të themi ne, tha, të themi ne, edhe nga mënyra se si e bën pastaj, tha, dhe si ikën, edhe që nuk vinin të më sqaronin më, kjo më bëri me të vërtet dy shus. Tani, pse unë, në më thanë, isha i detyruar që ta bënja publik këtë lajmë. Isha i detyruar krahas tjerave edhe për faktin që Izet Haxhia faktikisht nuk po trajtohet mirë në, nga drejtoria e burgjeve të Shqipërisë. Çfarë do të thotë nuk trajtohet mirë? Çka do të thotë që po e diskriminojnë rend dhe krahasuar me të burgosurit e tjerë? Të tjerë, po e diskriminojnë rend. Edhe unë këtë u argumentoj me një fakt. Në datën 17 mars, unë kam marrë vesh që ai do transferoj në burgun e Reçit. Kam ndërhyrë dhe kam thënë që, sepse ishte në paraburgim, këtu të 302-shit, kam ndërhyrë dhe u kam thënë këture drejtorisë burgut, që ta linin edhe pak ditë, sepse në datën 13 prill, do të zhvillohet një gjykim për t'i vlerësuar kohën e paraburgimit që ka bërë në Turqi, Izet Haxhis në Tiranë, dhe gjyqi është lënë në Tiranë. Dhe nëse ju do ta transferoni, atë për këto pak ditë sa kanë ngelur, do ta çonin burgun e Reçit, atëre gjithë kjo punë që ne kemi bërë dhe kemi kohë që e presim këtë gjyqi, me zi e presim, gjykata nuk do bëj gjë tjetër, veç se do thotë të transferohet kjo çështje në Shkodër, sepse atje ka shkuar i dënuari. Dhe atje tani do duhet një kohë shumë e gjatë për t'i llogaritur atij kohën e paraburgimit, se nuk ja kanë bërë llogaritjen e kohës paraburgimit, dhe duke bërë për llogaritjen e kohës paraburgimit, atij del që ka të drejtën të përfitojë lirimin me kusht. Para se ta vazhdojmë, dhe, për hitë të transparencës dua ta lexoj pak edhe reagimin që ka ardhur nga drejtoria e burgut. Po, kam thënë se kjo nuk ka lidhje me, në rregull, nuk e vetëm ta lexoj që ti jemi transparent. Po. Ka ardhur edhe reagimi nga ana e drejtorisë së burgjeve, ku thuhet se në datën 7
i 4-ti 2023, një të burgosur i tjetër me të njëtin emër i Z. A, i kanë ardhur ilaçe nga familia në përmjet postës dhe janë administruar në zyrën e informacionit për kontrol dhe miratimin e mjeku si pas procedurave përkatëse. Nësa infermierët e turnit, VG dhe AS, kanë marrë ilaçet nga zyra informacionit dhe janë nisur për t'ia dërguar personit të cilit i kishin ardhur i ZA dhe gjatë kalimit nga sektori observimit, kanë parë emrin e ZA Gjis në derën e dhomës dhe kanë pyetur nëse të kanë ardhur ilaçe nga familia ose jo. I dënuari Haxhia është përgjigjur se nuk kanë ardhur ilaçe dhe infermierët VG dhe AS i kanë kërkuar falje duke sqaruar se ilaçet ishin për të dënuarin tjetër i ZA. Ndërsa sot ata sqaron se i dënuari i Zeta Gjia nuk është transferuar në asnjë institucion të ekzekutimit të vendimeve penale, siç portale shkruajnë, por është shoqëruar tranzit për të marrë pjesë në gjyq më datën 13/4/2023 ora 10. Pas përfundimit të seancës, i dënuari do të kthehet përsëri në burgun e Reçit. Këto janë deklarata absolutisht të pavërteta. Fjala për ju. Po, ka dhe një pjesë tjetër aty që duket nuk e keni juve, sepse kanë thënë një kosisht. Dosha nuk e kanë marrë. E, kanë thënë dhe diçka tjetër që e më pas e shankuari i Zeta Gjia edhe ka thënë që pse doni të më helmoni. Domethënë e ka thënë drejtorisë burgut. Edhe kanë shkruar vetë këta drejtorisë burgut këtë reagim. Tani u konfirmua kjo që më vjen mirë sepse na kjo deklarat del që kjo që thash tani që në, në datën 13, do më thënë, prill, ka gjyq, do më thënë, nesër ka gjyqin. Dhe për këtë shkaku në thash që talini pra deri në datën 13 prill të në Tiran. Dhe përgjigja që më dhanë është që ka marrë vendimi formën e prerë, nuk e shmej para burgosu, nuk mund rridot me këj person izolim, po duhet me njerë të qojmë kam, si që është Reçi. Dhe në data 18 mars, dhe deri më sot, a i nuk qëndron atje në kamp, po e kanë izoluar, është një izolim, është shumë herë më keq në kushtet e paraburgimit të në Tiranë. Atëre, përse duhesh, se ti po thua që po e bej për mirë, që ta qoj në burgun e Reçit, që të vej në kamp. Kurse ti tani, për afro, sa dit i bje, do më thënë, i vej 23 dit, për 23 dit, ti e mban të izoluar në burg atje. Në izolim mund të mbahet pak ditë. Avokat, po përse sipas jush është gjithë ky presion ndaj Zotit Xhia? Lidhet me ndonjë dosje apo lidhet me sjelljen e tij? Ja them unë shumë shpejt. Pra, mbahet 23 ditë në izolim. Në një kohë që maksimalia që mund ta mbash një të para burgu kur e çon, domethënë për në një burg në tjetrin, si në rastin konkret që ishte para burgimit dhe do të çosh të vuaj dënimin, maksimumi mund të rri 7 ditë. Dhe të gjithë burgosur e tjetër e që nuk kanë ndenjë më shumë se 7 ditë. Ma dje disa prej tyre, që janë pecogros, do më thënë, edhe kanë mirë me drejtorinë e burgut atje, ata edhe brenda ditës venë në kamp edhe nuk i mbajnë të izoluar. Kurse këte mbajnë 23 ditë të izoluar. Cila është arsyeja, si pas jush? Pra, arsyeja e vetme është që ky person, faktikisht, jeta e këti person e kam thënë dhe njëherë tjetër se ka patur dhe një incident tjetër, kur e quan edhe për plasën makinën dhe e keni parasysh ju makinat e përplasur atyre të para se të vinde në sallën e gjyqit, ky njeri ka bërë një kallëzim penal në vitin 2019, prej rreth 130 faqe kallëzim, ku ka kallëzuar 23 krime të kryera nga një organizatë kriminale dhe pjesa më e madhe e këtyre krimeve të kryera dhe të kësaj organizate kriminale është udhëhequr nga Sali Berisha, të cilin ky ishte bodyguard i tij. Dhe në atë kallëzim penal që i ka marrë SPAK e ka regjistruar procedimin penal në 2019, i kam kërkuar një informacion SPAK për ato krime që ky kallëzuar, që ku është, në çfarë faze hetimi i jemi, ja kam kërkuar në vitin 2021. Për sa krime bëhet fjalë, se ndoshta publiku nuk e di. Për sa krime bëhet fjalë? Për 23 vepra penale. 23 vepra penale. Po, midis cilave më të rëndat e të rëndave është akti terrorist kundër ambasadës amerikane. Për të hedhur në erë ambasadën amerikane, vitin 1997, dhe urdhri një kishte Saliu për të hedhur në erë atë ambasadë, duke të reguar prova nga më, do më thënë, të plotat i Zeta Gjia, me dëshmitar okular, me pjesën e njerëzve që do të kryenin këta akt faktikisht, me armatimin që kishin marrë, me ato raketat që do hidhishin mbi ambasadë, me vendin ku i quan pastaj ato mbasi i paralizoi me një logjik tepër të shëndosh Isamedin
Haxhia, i cili, domethënë ka një merit jashtëzakonshëm në atko, se ai që para Andalusia sa i veprën se mundi të bëjë një kasapan në Shqipëri në atko, kundër një ambasadë të tillë dhe imagjinoni juve se çfarë mund të bëhet, sikur të ishte hedhur qoftë edhe një raketë terroristi jashtëzakonshëm mbi atë ambasadë dhe pasaj që vazhdon me vjedhjen e Floririt ku Izet Haxhia ishte roje një natë më përpara me forcat e veta i ngarkuar nga Sali Berisha për ta ruajtur tunelet e Krabës dhe ditën e nesërme kur do vidhësh me çelsa në duar e morën e hoqën që andej tani ikti se do vinë tjerë njerëz sot dhe e ka kallëzuar dhe këtë vepër penale vrasjet e haklajve ku konsiston organizata kriminale që udhëhiqte Sali Berisha për vrasjen e tyre duke futur në këtë drejtim mbase jo si bashkëpunëtor por aman indicjet që ka dhënë Izet Haxhia janë me të vërtet, janë domethënëse dhe duhen hetuar, sepse në ato vrasje ka, domethënë, jo vetëm djeni, po ka dhe një qikë zdorë, domethënë, një qikë themu se është problem hetimi, edhe Ilir Meta, që ka qenë prezent, kur janë bërë këto plane në Hotel Rogner, për të ashuar familjen Haklaj, ma dje edhe një ish kryeministër socialist përsëri, ka qenë i pranishëm atje kur janë bërë këto plane, dhe të gjitha këto, ai ka hedhur në kallëzimi penal që ka bërë në për këto 23 akuza. Dhe spak, në vend që ta merrte në mbrojtje këtë njeri, edhe në vend që ta siguroi jetën e këtia, me qëllim që ta japi atë ndihmesën e vetë si dëshmitar okular për të zbuluar të vërtetat e këtyre krimeve, urdhëroni që trajtimi i bëjnë, asë nuk do t'ja di fare se ku është, ku nuk është, e marrin e plasin ati në dhomat e izolimit, ja qoj si pa gjithë keki i lachet, se unë gatrua emri na Izet A, në Izet Haxhia, se ku është aja, aja një zotë e di, jo, unë nuk bëj avokatin e djaldit, tem që këta gjenjë, që thonë këshu, këta drejtorisë, mund tjetë edhe këshu, kjo kërkoni jetim, jetim të vej Ministri e Drejtësisë ta hetoj, si është e vërteta. Edhe Ministri e Drejtësisë duhet ta hetoj këtë, jo drejtori e burgjeve, se ata e kam bërë këtë gjë, këtë akt, do më thënë. Dhe në rase e vërteta, që ndronë kështu, atere t'japin logari, pse mbajnë t'izoluar aty vetëm? Se kur je vetëm izoluar dhe i qonë pasaj dhe tufi ilaqesht, ku nuk të shkon mendja, do më thënë, ilaqen thonjza, të shkon mendja, jashtë zakonisht për keq. Se po t'jesh atje në kamp me të tjerët, atre me të tjerët, shikojnë dhe të tjerë atje dhe nuk mund të bësh dot veprimet të kësaj natyre. Kështu që në këtë aspekt e kam fjallën që edhe SPAK, edhe drejtori e përgjithshme e burgjeve, po sillet jashtë zakonisht keq me një person i tillë, i cili ka shumë për t'i dhenë drejtësisë shqiptare, ka shumë për t'i dhenë SPAK, por që SPAK në rastin konkret, do më thënë, po vepronë jo si strukturë e posaçme e luftës kundër krimit organizuar dhe korupcionit lartë shtetëror, por si një mbrojtëse fanatike, ma dje do thoshe e pashembull e një personi që akuzohet faktikisht për vepra penale. Pse e them një gjatë tillë? E mbarova, e them se në 2019-ën është regjistruar procedimi penal, në 2021-ën u kërkova informacion që të më thosh SPAK, më qa është bërë dhe tani me këtë kallëzim, dhe më thanë është regjistruar po pa emër autori, kura i ka dhenë autorët një për një gjithë kush janë autorët. Dhe në 2021-ën, që më këthen të përgjigjen, në 2023-ën që kërkova përgjigjen dhe i dhe shpo, me gjithë kaluan, 9 muaj e kishit afatin e timit, ju keni 4 vjetë s'keni bërë asin gje. Qarë është bërë? Përgjigje e tanishme është që nuk e dim, ju jeni avokati tia, për nuk jeni ju avokati tia, ma këthuen njerë përgjigjen që thoshin një avokati ti. Tani vun dyshim që jam unë, a nuk jam unë avokati Izet Haxhis, SPAK-u, sepse nuk disha përgjigje të kthej. Ja kjo është situata dhe për këtë shqetsojmë i neve dhe duam që të merët në mbrojtje jetë e këti njëri ju. Avokat Beqiri, falenderoj që ishe në Studio Live për të ndarë këtë shqetsim që pa dyshim është edhe ka dyhje dyshime si që thate ju, por ne lexuam edhe reagimin që ka ardhur nga drejtoria e burgjeve për të qenë korrekt. Të hetohet, jemi plotësisht dakord, të hetohet mirë. Zotë Beqiri, falenderoj. Falenderoj për ju.